Mëngjes gjithve dhe një herë, mirë se erdhët në ABC-n e mëngjesit, ose më saktë mirë se u rikthyet. Jemi në kondin ton të gatimit me Florencën, po gatuajmë, në fakt kemi përfunduar recetën e pare, nëse do ishit prezent në afërsi të ABC-s, do ta kuptoni që ka përfunduar nga aroma, sepse, me thënë të drejten, është një ndër recetat më të mira dhe më të shishme që mund të realizoni, por mbani qikerë, që? Pse do thoni, se kemi bërë, shti qesh, se kemi bërë kim me vezë. Tani, do thoni, po mi me Alban ankoni për erën, për aromën, pse e bëtë? Po e bëm se ju duam shumë juve, po. Dhe kështu sakrifikojmë edhe ne këtu, gjithë televizion, por ama unë e di shumë mirë që shia që kima me vezë ka, në fakt është shumë e mirë, dhe është një ndër recetat e thjesht për të realizuar, pra nuk ka shumë e komplikuar, dhe përveç kësaj, kryefjale është e shia, Gjanë, aty është e mirë dreqin, është e mirë. Shumë e mirë. Ja, shikojeni, në çfarë stadi është tani, e kemi këtu, tava është duke u pjekur, kima është duke u bërë, dhe ne do të kemi një tjetër propozim për ju, do thoni ju çfarë do bëni. Do bëjmë një sup për shpërlarje. Një çorbë, një paçe, si ta doni quani ju, me kos. Është shumë e thjeshtë, është shumë e thjeshtë. Po është shumë e shishme dhe e shëndetshme. Në fakt është një ndër produktet me që e kemi nisur, ne kemi thënë që do mundohemi gjatë gjithë kohës të gatuajmë me produkte një herë që janë halal, për të respektuar sigurisht të gjithë besimtarët musliman që agjerojnë, por përveç kësaj, do japim her pas herë dhe recetat të cilat janë pjesë tradicionalisht e iftarit, iftari i darkës, apo jo? Po, ai është iftari. Dhe një ndër këto receta është edhe kjo. Po. Që do bëjmë tani? Po, është një çorba paça, paça me kos. Ose, ne kemi quajtur supë, në fakt. Ose supë me kos, thjesht supë me kos. Është më e thjesht për ta kuptuar, që është një supë me kos, sepse zakonisht po të vëmë këto emërtimet e tjera, shumë njerëz nuk i njohin, kështu që më mirë një supë me kos. Po pra, ne e kemi përgjithsuar, i kemi dhënë një emërtim të përgjithshëm supë kosi, ama mundet se cili për jush ta ketë hasur në tryezë dhe ta kenë quajtur ndryshe, sepse dhe kjo është pjesë e traditës, pra dhe kjo është një supë tradicionale. Kështu që më jepni grafikën, t'ju them përbërësi që ju duhet, dhe më pas një më një të bëjmë procesin e realizimit të supës kosit, ose supë kosi. Kështu po e quajmë për të qenë përgjithësuese këtë recetë, ju duhet 250 ml kos, 40 g miell, 40 g gjalp, ju duhet një thelpi hudhër, një kokër vez, piper i zi, piper i kuq, majdanoz dhe kumin. Kaq. Kaq. Për të bërë këtë supë, gjëja më e vështirë është përzierja e produkteve. Asgjë tjetër. Është shumë e thjeshtë, vërtet. Domethënë është shumë e thjeshtë. Përzim të gjithë këto produkte dhe i kalojmë në një tenxhere, kur unë kam hedhur gjalp në fund të saj. Pasi i kemi përzier të gjitha, do t'i kalojmë në tenxhere, do të marrë një val dhe kaq. Kjo është një ndër ato recetat e cila bëhet për 10 minuta. Po. Realisht bëhet shumë shpejt, sepse edhe procesi gatimit është shumë i thjeshtë. Atëre, do të ndrrah vezën. Po, okay. Rraja e vezës është e para. Po, do ta kaloj këtu. Dhe do të hedh kosin, ma hedh kosin. Gotë në kosit. Kosin mund ta holloni me qumësh, me ujë, me çfarë të doni juve, që të bëhet pak i holl, do ta rrahni. Ose nëse është i holl, mos e holloni me asgjë. Po, nëse është i holl, patjetër që jo. Mund të jetë i holl. Po. Do me thënë, përzijem kosin me vezën. I rraj mirë, mirë, mirë. Pit, se në plan, po, në duke në capa pasërti që unë si duroj do të tani. Pas një si duron. Dhe më pëlqen të gatuajmë pastër. Mirë është. Po. Veza dhe kosi. Kjo mund të bëhet shumë e mirë dhe në një mikser që rreh, i hedh të gjitha produktet aty, i rreh mirë e mirë dhe pastaj e kalon në zjerje. Kjo është për anvisat për tace, të cilat ju lodhët dora për të bërë dhe këtë, edhe anvisat, jo vetëm anvisat temra, edhe meshkuj. Këtu kam dy lugë miell, do t'i kaloj aty. Ku? Në ujë? Në ujë, po. Pse në ujë? Do t'i kaloj aty që mos nga bëhet mielli me kokra. Edhe anvisat e bëjnë këtë, e din të gjitha këtë që mielli duhet të kalohet në ujë, që të mos nga bëhet. Ja, kam një anvis i mirë, pra, sepse unë nuk e di. Nuk e di e këtë? Jo, nuk e di.
është një zakon i vjetër i mamave tona që mjelin e tresin kështu ose kur bëjmë tranan. Si e bën ti? E tret në ujë? Nuk e bëj tranan. Po bën fare. Prandaj pra jam kështu, nuk e dija këtë se e para njëherë nuk jam mam dhe e dyta nuk bëj tranan. Mama tona e kisha fjalën. Po jo e di, po them. Prandaj dhe nuk e dija këtë procedurë. Po pse e humba të rastin e shijes së tranas? Jo, e kam provuar, thjesht më pëlqen. S'të pëlqen. E ke provuar ta hash me djathë dhe me arra? Pa arra, po me djathë. Jo, ne e bëjmë në shtëpi, ta kam thënë edhe herën duket, ja kam thënë edhe publikut, e bëjmë në shtëpi se ime bie e do. E don. Dhe ime shoqi sigurisht, duke qenë se është nga jugu, edhe e do dhe ajo, kanë tentuar të më mësojnë, ne s'ja kanë dalë. S'ja kanë dalë. Kështu që? Atëre, do të hedhim mielin. Hoqim dorë. Mielin, shikoj si u tret mieli këtu? Po. Ta loje, hiqe këtë alba. Shumë praktike që nga kjo. Dhe do të hedhim, majdanozin e hedhim në fund, po hedhim hudrën tani. Alban, përmute, mëra kjo... Kush? Teli. Aha, teli. Thashtë të bësë të aki brunda. Jo. Ma e përma këti? Po edhe mund të ndonë. Jo, edhe bjerë të rëshetë, së shpundi botës. Mendova se do qëndronë të teli këtu brunda, po së qëndroj. E di unë pëse më thire të ti? I prapë, po, për qëtë të rita. Për të pastruar këtë? Po pra? Ta një, së konë se në autoqë. Po. Ta lërgojmë pak. E kalojmë këti. Edhe ta ullë dhe pak temperaturën. Asë gjallë përshë. Gjallë përshë, gjallë. Atëherë, ti edhim pak... Dorë dhe kjo e harupat e veta, sot t'jemi... O de parfum! Takumi, se do t'i edhim prapë në pjatën që do shërbejmë, po. Tani kumi nuk është shumë tradicional. Ja. Teknik, që që është një produkt... E kam shtuar unë në recetë, e kam shtuar unë. Kjo s'do të thotë që s'bën. Piperi është tradicional. Majdanozin do t'ja edhim në fund në procesin e marjes valë. Ate, atëhere do t'hedhim në... Ma largot lutem dhe këtë Alban? Kë? Këtë enën, po bashkë me këtë, se mos të bjerë dhe ti. Jo, do t'a mbaj. Tani do t'i qëndrojmë sipër. Sa të marri valë, do bëhet një sup pak e plotë. Në qovë se anvisat nuk duan sup që tjetë e plotë, mund të ahollojnë në sash me qumësh ose me ujë, si të dëshirojnë ato. A i gjallë për atje pëse është? Po, do t'i jetë këtu, do t'i jetë këtu, po jo tani. Të mare dhe atë... Këtë të mare... Enën, ku do t'a servirim. Idhi një sy tavës Alban? Unë mendoj. Po. Që kjo tava është bërë, Florenca. Po, pra po. Sepse e para njerë, po bëllë luku-luku. Që do thotë, po gatuhet. Duket nga pamja që... Në momentin që veza e vertë të jetë bërë në qikësipër, është bërë. është bërë. është bërë. Ja të shikoj dhe unë. Shikoj dhe ti njërë se të razoj unë këtë. Të shikoj atë atje. Po, është bërë unë, po e mbyllë. Mbyllë dhe lërë të mpikse pak, dirë sa të nga bëhet supa. E mbyllë? Tani, supën do t'alem edhe qikën, sepse mos arroni qikën. Jo, duhet të marri valë. Duhet marri valë, se ka mjellin. Po, pra, pa tjetër. Se do thonë një, po, qatë marri valë, ato t'i gjitha janë që... Jo, është mjellin, duhet gatuar mjellin. Pa tjetër. Dhe është mëse normale që të marri pak valë. Një supë kosi e thjesht. Unë ju thash që është një ndër recetat më të thjeshta që mund të bëni dhe kjo është pak por e sigurt, por përveç kësaj është edhe e lirë, është ekonomike. Pastaj është shumë e mirë dhe e pranueshme për organizmin, sidomos për besimtarët të cilët agjerojnë dhe nisin iftarin, që të mos ju bjerë kështu rëndshëm ushqimi. Jo, se ndodh, se normalisht ka shumë orë që nuk konsumojnë ushqim dhe normalisht stomaku është mësuar me këtë fakt. Dhe duke që së është bosh, nuk du t'i fusi me njerë një ushqim të fort. Kjo është një zidhje e mirë për ta njësur. Pas ujt. E para është, me sa di unë, gota e ujt. Një gotë të ujt duhet pa tjetër të njësë e para. Pas taj, abash-abash, filoni konsumimin e ushqimeve, duke njësur me një sup të tilë. Mundë bërë një sup të tjera. Po shumë e mirë. Po shumë e mirë. Po vetë për bërësi që ka brënda, normal që... Pa tjetër, kosi, gjalpi, veza, kaqë. Më thjeshtë se kaqë nuk mund t'ishte një supë.
Ja, sa të fluskoj. Le të fluskoj. Po. Jep më edhe një herë grafikon e supës së kosit. 250 ml kos. 40 gram miell. 40 gram gjalp. Një thelpi hudhër, një vez, piper i zi, piper i kuq, ju duhet majdanoz dhe kumin. Kumin, si që thash, e keni në shijet tuaja, po deshet vendoseni, po deshet mos e vendoseni, është totalisht zgjedhja juaj. Nuk duhet të na trashësh këtu. Jo, jo, po pa bërë fluckat nuk e heq. Jo, po duhet se duhet të arri pikën e vlimit, Alban. Ja, ja, po bën fluska. Pika tani. E fika, e largoj bile. E largojmë se s'duhet të na... Po, të trashet, trashet shumë. Shum. Më duhet këtu, tek gjalpi. Gjalpi shkryr. Do të hedhë... Piper të kuq, jo pikant. Po. Një piru. Jo, po kërkoj e një luk të vogël, po... A ta hedhëm këtu? Po, hitha. Hitha, Alban. Pritë. Të hedhim qik majdanozin, një minutë. Hitha majdanozin, ok. Ta trazoj unë? Po, trazoj. Sa e mirë. Hitha. Ska që se e pastrojnë. Jo, pastrojnë të një, se unë... është normale, kjo. Edhe pak, mjafton. Kaq. Mjafton. Pastroje që të hedhëm këtë. Prit, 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 ku më iku? E mora unë. Edhe këtu, Alban, nga brënda. Ja, prit të pastroje një nga jashtë, dhe pastaj nga brënda. Të lumë të Alban, shumë bukur e ke brënda. Tani? Tani hedhim. Të gjalpin, gjalpin e kuqë. Edhe hedhim dhe pak kumin. Kumin. Që tha Albani, si pas dëshirës. Po, kjo është e vërtet. Si ta keni. Po. Nuk është domos dëshmëri. Dhe supa është bërë gati. Po. Tani, sigurisht nuk mund të mungon të servirja e kësaj supe pa qendron. Është duke zjedhë të prarinë të ndërko. Se mos rish dhe ti pa e thënë. Jo, po të ta them. Qa ke? Duhet të pastroj pak se më bën qendron pis. Ok, ndërko, unë do të sjell tani, në këto momente, imaginojnë sikur më bjeri, nga dora. Jo, në asë një mënyrë. Në asë një mënyrë, unë të therë, duaj. Në asë një mënyrë, Alban. Të marrë tani në këto momente dhe kimën. Po. Kim... është bërë speciale. Ba. Në zili tani. Tani aromën e ka shumë të mirë. Nuk jo, tani ka aromë tjetër. Tani ndryshon mua veti. Ja tek janë të dyja recetat që ne servirëm për ju ditën e sotme. Tani, që do bëjmë? Do bëjmë një rezume. Po. Do bëjmë një rezume të gjithë pjesës së gatimit për para se të ndalemi e të shkojmë në reklama. Do të doja të më jepnit grafikën e recetës së parë, që është kima. Po. Kim me vez, ju them për bërësi dhe pastaj Florenca ju thot me detaje të gjithë procesin e gatimit. Atëherë, receta e parë që ne kishim si propozim për ju në këtë ditë të martë, ishte kim me vez. Kemi përdorur për të realizuar këtë recetë 500 gram mish të grirë. Kemi përdorur 2 luk gjelle me salcë domatesh, një thelpi hudhër, 6 kokra vez, 3 qepë, majdanoz, piper dhe vaj ulliri. Tani Florenca, të lutem, shpjegoj jam edhe një herë ambisave që mbase tanina janë bashkuar, se si e ke realizuar. Më pëlqen kjo pjesa që vazhdon edhe vlon. Shumë mirë, po. Janë këto enet e porcelanit që janë bajnë. Po. Për të bërë kimën me vez, si që tham, është një recet shumë e thjesht, e vjetër tradicionale, që shërbëhet në 7 gatimet e iftarit. Kjo recet
kërkon mish të grirë, vez edhe qep. Këta janë tre përbërësit kryesor të kësaj resete. Pasi kavardisim qepën, të cilën e gatuajmë shumë mirë, i hedhim kripë edhe zbusim pak me ujë, edhe mishin, e përzijem mirë e mirë, një thelbi hudhër, majdanos, erza sipas dëshirës, i përzijem derisa mishi të gatuhet. Unë e gatova totalisht mishin me qepën dhe e hodha në tavë. Pastaj hapa grobza dhe vendosa një nga një vezët brënda. Në momentin që mishi është bërë totalisht, mund ta bëni këtë veprim. Qofse doni që mishin ta kaloni edhe një herë në fur pas tiganit, mund ta kaloni në fur pak, për efekt kohe, e bëm ne që e bëm në tigan, mund të hidhni pastaj vezët më mbrapa. Si të dëshironi, se ka plot veta që vezën nuk e duan të bërë totalisht, por e duan që kur ta han, ta konsumojnë, të dali ajo e verdha e vezës e lëngshme. Ka më plot fali, veta që jo, e duan. Jo, ka për plot veta, po këto kohë nuk besoj po, që e preferoj deri këtu. Po, dakord. E duan të pjekur. E duan të pjekur mirë. Gjithsesi, po. Edhe e fusim në fur për një temperaturë 180 gradë dhe për 20 minuta, maksimumi 30 minuta, tava juaj është gati. Dhe keni këtë rezultat që shikoni në ekranet tuaja dhe që ne shikojmë këtu dhe realisht është shumë e shishme dhe shumë e mirë. Ja, është edhe bukur, mund të mos duket pak prej kësaj qendros, mund duket pak mund të konfundohet, po kjo qendra është rezistente ndaj nxehtësisë prandaj e vendosim. E vendosim, por ama është yllë e bukur. Ndërkohë, kemi dhe supën. Supën e kosit, ose supën me kos, po quajmë si të duam, që sapo e përfunduam, rikujtesë të shpejt grafikës, e më pas Florenca ajo thotë çfarë ka bërë, një supë thjesht, me pak përbërës, pa as pak e vështirë, dhe është përdorur për të realizuar këtë recetë 250 ml kos, 40 gram miell, 40 gram gjalp, një thelpi hudhër, një vezë, piper i zi, piper i kuq, majdanoz dhe kumin. Janë përdorur në këtë recetë. Po, ashtu si receta e parë, dhe kjo është një recetë shumë e thjeshtë, me pak përbërës edhe kjo, por që bashkimi i këtyre përbërësve jep një supë të shishme, e cila është për të hapur oreksin në momentet kur shtrohet tavolina e yftarit, dhe bën shumë mirë për të tërhequr gatimet e tjera nga mbrapa. Kjo supë thjesht përzihen të gjithë përbërësit që ishin në recetë, i përzihen përbërësit një nga një, kosin mund ta holloni me qumësht dhe me ujë, dhe miellin mund ta holloni me pak ujë, dhe pastaj i përzini të gjitha bashkë që mielli të mos bëhet me kokriza. E kaloni në tenxhere dhe në momentin që kosi me gjithë përbërësit vlon, do me thënë arin pikën e vlimit, duhet larguar nga zjari dhe shërbehet në këtë formë si e shërbeva unë. Thjesht, sipër, i kam hedhur pak gjalp me spec të kuq, që e përzije, kjo bëhet dhe për shije dhe për dekor. Ju bëft mirë dhe kjo lloj supe. O, do na bëj që shkeme të, dhe janë dy propozimet e ditës sotme shumë të shishme dhe të thjeshta për të realizuar. Në fund-fundit, ky është qëllimi i rubrikës që ne bëjmë. I bëjmë sa më të thjeshta ti të mundur. Okej. Okay. Do të keni mundësi të ndiqni nëse na keni humbur në transmetimin tonë të drejt për drejt në kanalin tonë zyrtar në YouTube ABC News Albania, tek ABC-ja e mëngjesit. Keni mundësi të gjeni recetat, por jo vetëm kaq, të gjeni aty njëkohësisht edhe gjithçka çfarë ndodh në program. Me Florencën shihemi nesër në këndin e gatimit me të tjera receta që janë po kaq të mira sa këto, me sapash nuk kanë shumë qep, po gjithsesi janë vërtet shumë të mira dhe të leta për të realizuar. Të lumshin duart, Florenca. Faleminderit. Duket se mbaruam me qepët sot. Më duket se s'kemi më. Po më duket jo. Ja do i shohim pastaj listën. Më duket se e hoqëm si ishte ajo. Të gjithë qepët që ishin për gjithjavën. Për gjithjavën ishin projektuar për gjithjavën. E hoqëm sot. S'ka më gjatë javës. Shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak, do të jemi te këndi bisedave me tre vajza. Jo, në fakt janë dy. Njëra kishte firuar rrugës, më duket, dhe do të jemi realisht në një bisedë e cila do ju shijoj shumë. Vetëm pas pak.